Zotrimi mbrëmë, mirë se po ritakohemi edhe këtë të hënë me debatin e mbrëmjes në ekranin e A2CNN. Partia Demokratike ndryshoi sot strategji dhe çoi në parlament gjatë pas ditës vetëm deputetët e papërjashtuar. Ata bllokuan foltorën dhe qëndruan në këmbë me pankarta në duar kësaj radhe, ndërsa socialistët në seancën që kishën për hallet e qytetarëve folën nga vendet e tyre. Ndërkohë, e gjithë vëmendja është e protesta e nesërme me bllokimin e disa akseve në 6 pika të rëndësishme të vendit. Partia Demokratike i ka paraqitur kërkesë policisë tashmë për protestën, e cila do të nisë në orën 17 dhe pritet të zgjasë deri në orën 20, pra mbikalimit të Kamzës, atit të Shkozetit, kryqëzimit të Milotit, rreth rrotullimit të Bradasheshit, rreth rrotullimit të Rogozhinës dhe atit të Levanit. Por paralajmërimi i policisë ka qenë i ashpër për organizatorët e protestës. Bllokimi i akseve rrugore është vepër penale e parashikuar nga neni 293 i kodit penal dhe cilido që do të ndërmarë veprime për të blokuar rrugët, do të përballet me pasojat që parashikon ligji në këto raste. Por si do të veprojë Partia Demokratike, ndërkohë që edhe zoti Berisha pas ditën e sotme i ka bërë një thirrje Bashkimit Evropian dhe partnerëve të tjerë ndërkombëtar që të mos mbështesin më reformën në drejtësi. Por si do të jetë ardhmja? Çfarë do të ndodhë nesër në 3 orët e bllokimit të takseve kryesore në vend? Deri kur do të vijojë aksioni i opozitës në parlament dhe jashtë dhe ato të ketë zgjidhje përmes kësaj rruge? Për këto dhe shumë pikë të tjera do të flasim në debatin e mbrëmjes sonte me të ftuarit tan. Na bashkon në panel zoti Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike, me mbrëmje dhe mirësevini. Kënaqësi, faleminderit. Me ne në studio do të jetë zoti Jeri Ristua Rasi. Mirëmbrëma dhe mirësevini, ka ndjeshje në pjesë jonë sonte. Zoti Ermal Asimia, politolog, mirëmbrëma, mirësevini në debat. Zoti Baçi, pam një aksion të moderuar tuaj sot në parlament. Pse vendosët që të ndryshonit formulën pas ditën e sotme? Jo, asgjë s'ka pat ndryshim formule, absolutisht, duke qenë që një pjesë e madhe e deputetëve kanë qenë të shpërndarë në për zona për protestën e nesërme. Nuk e pam të arsyeshme që të vinim në kohë për të harxhuar gjysmore apo një orë për plasje me gardën, kur e dim tashmë problemin që kemi aty, dhe besoj edhe në pritjet atij ankimimi që kemi bërë për masën ndëshkuese që ka marrë parlamenti, një masë komplet e paligjshme të paktën në këtë rast për 24 deputetë me 40 ditë të përjashtuar, për të vetmin veprim që kemi marrë karikët dhe kemi nxjerrë jashtë parlamentit. Parë në këtë këmbëshkim, nuk besoj se kishte ndryshim strategjie, se sa kishte një përkushtim më të madh për punën që kemi nesër. Zoti Baçi, kemi një problem teknik me mikrofonin tuaj, do ta rregullojmë për çështje sekondash, ndërkohë dua të dëgjoj qendrimin e Gazmend Bardhit sot pas ditën në parlament, pasi kishte filluar aksioni brenda me të papërjashtuarit dhe jashtë një pjesë tjetër të përjashtuarit, të cilët po presin përgjigje nga ankimimi. Dëgjojmë qendrimin e tij për pak sekonda dhe rikthehemi në studio për ta vjuar bash debatin. S'ka pas asnjë diskutim të zjarrt, sigurisht që kemi diskutuar dhe në fokus mbledhje sotme është aksioni i opozitës ditën e nesërme në orën 5 në 6 pikat ku Partia Demokratike ka njoftuar protestën e rradhës në kuadër të aksionit mosbindjes civile dhe sigurisht sjelljen që kolegët do duhet të bëjnë për të mos lejuar normalitetin në zhvillimin e seancës sotme. Deputetët e përjashtuar pa ligj nga plum gjoka i kuvendit Shqipëris, pa dyshim që janë më të vlefshëm për të qënë pranë strukturave të partisë në kuadër të protestës së ditës nesërme. Po që kolegët që marrin pjesë në seancë do të bëjnë gjithçka për të vijuar aksionin e opozitës brenda sallës parlamentit për të mos lejuar normalitet në zhvillimin e seancës. Do na ndjekë penalisht Ilir Proda, zëdhënësi i bandës Elbasanit. Ai do na ndjekin e penalisht. Ai 30 ca ditë në detyrë, se do ta shikoni shumë shpejt që siç është provuar çdo akuzë e Partisë Demokratike për lidhjet e zyrtarve të shtetit me krimin e organizuar. Ky është një nga ato zyrtarë që është komanduar, urdhëruar, emëruar në ato detyrë, në ato funksion të lartë nga kreu i bandës Elbasanit. Së dyti, tubimi kërkon njoftim të policisë. Dhe njoftimi është bërë nga sektori i organizimit pranë Partisë Demokratike. Kur Erjon Veliaj, kreu i bandës 5D-s, bën maratonën e Tiranës, bllokohen të gjitha rrugët brenda kryeqytetit. Pra çdo organizim i lishëm që ndiqet procedura e njoftimit sipas
ligjit, sjell pa dyshim blokim të trafikut apo të qarkullimit të automjeteve. Është detyre policisë të marë masa për organizimin e trafikut, por sigurisht për garantimin e tubimit të lishëm si një drejt kushtetuese e organizatorëve. Jo pa qëllim në nisje të këtij debati, dëgjuan pretendimin e sotëm të Gazmend Bardhit, i cili u përgjigj në fakt kuriozitetit të gazetarëve, se si do të veprohet nesër me rastin e bllokimeve të disa prej aksave kryesore rrugore, meqense ka pasur një paralajmërim nga policia e shtetit pas kërkesës dhe njoftimit të bërë për tubimin nga Partia Demokratike, që në fakt përbën një vepër penale bllokimi akseve rrugore dhe zoti Bardhi kishte një përgjigje duke rikujtuar që në fakt inkriminuari më i madh sipas Partisë Demokratike është vetë drejtori i policisë së shtetit, por nëse nesër do të përballeni me pengesa që realisht mund të cënojnë edhe protestën, zoti Baçi, si do të përgjigjen? Para ne kemi njoftuar për protestat jo të bëhen, vendet ku do të jenë dhe orët e përcaktuara. Dhe është në të drejtën tonë që pas njoftimit askush nuk na ndalon dot që ne të protestojmë. Qytetarët absolutisht që do dalin në protest, aty ku ne kemi thënë dhe kemi përcaktuar vendet dhe janë miratuar, çdo përballje me policinë do të jetë kosto për policinë dhe jo për qytetarët. Në momentet kur sovrani njofton se del në protest, atë dit pushtetin e kanë qytetarët dhe nuk e ka as Edi Rama, as policia e Edi Ramës. Sa për presionet e këtij drejtorit policisë, zotit Proda, apo çdo drejtusi tjetër, do t'ju këshilloja të rinë sa më largë protestës, madje nuk ka nevojë as për sigurim të protestuesve dhe qytetarëve, se Partia Demokratike ka treguar që sa herë organizon protesta vet, është në kryet protestave, absolutisht situata është në kontroll. Protesta do të zhvillohet, do të jetë e fuqishme, do të jetë bllokuese, është sensibilizuese, as pak në dëmt të qytetarëve, dhe ne para se të vendosnim për një mënyrë të tillë protestimi, kemi pasur shumë kontakte me qytetarët në bazë qarqesh dhe kanë qenë vetë qytetarët ata që kanë dhënë këtë mendim për të bërë një formë të tillë proteste. Dhe jemi të sigurt, e kemi bërë dhe herë të tjera, që shumë qytetarë që do të jenë në rrugë në ato momente do t'i bashkohen protestës dhe do të jenë bashkë me ne protestues. Kjo formë proteste në fakt është proklamuar edhe në të kaluarën, edhe ju e keni bërë si provë, edhe opozita tek kove të tjera dhe vetë Edi Rama e ka provuar këtë metodologji të bllokimit të akseve rrugore. Pse besoni se këta radhë po e rikujtojnë që në kryet herës procedimin e mundshëm penal për njerëzit? E presionin e ka pasur zakon kjo qeveri, ky kryeministër dhe jo drejtori i policisë. Drejtori i policisë vjen e vjen. Ne kemi sa drejtori policie ka ndërruar Rama deri tani? I vë drejtorët e policisë, ata që nuk i qëndrojnë ashtu siç do Rama, largohen dhe ikin. Pra nuk është një deklaratë e drejtorit të policisë, po